Edirama e pritin Elbasan Albin Kurtin me bus që shihet dhe nënshi. Qeverit për herë të shtatë ulën bashkë për të forcuar bashkëpunimin ekonomik e për të lehtësuar shkëmbimet e qytetarëve mes dy vendeve. Por në konferencën e shtypit, ajo që la më shumë gjurm ishte përgjigja që kryeministri i Shqipërisë dha për një referendum të mundshëm për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. Tani kjo është pyetje apo është provokacia, se unë kuptoj. Do votoja hapur pra. Unë them që kjo do ndodhi. Unë nuk di kur do ndodhi, nuk di si do ndodhi sot, por që kjo do ndodhi një ditë, unë them që po. Tani atyre që mund ta marrin këtë dhe mund dalin dhe të bërtasin për Shqipërinë e Madhe, unë them që fallxorët nuk gjykohen. Nuk pyetën dy fallxorë më herë tani. Ti dhe mu filxhani, mund ta pash. Dhe tani. Në gjithë Albin, që se do të bëshë ti një parashikim, bëhet, s'ka problem. Nuk mund të vendosim ne mbi proceset të tila historike e të përcaktojmë data e mënyra. Sërisht në metaforë patriotike, Rama shpjegoi se me Kurtin nuk i mbyll dyert e bashkëpunimit, vetëm se nuk mendoj një lloj për Open Balkan. Mos keni asnjë dyshim se Shqiponia me dy koka rrezikohet që të kapet në befasi nga njëra anë apo nga ana tjetër, pasi i kontrollon me sy të dy anët. Dhe mos prisni kurrë që mes meje dhe Albinit të gjitha debatet të jenë mbyllura, se pastaj bie që ne të ndryshojmë emrat edhe të mos jemi ata që jemi. Kosova dhe Shqipëria po hapen me shpejtësi për njëra tjetrën dhe gjithçka tjetër është në rastin më të mirë e dorës dytë. Albin Kurti nuk i vuri faj para arsyet të tij për ritmin jo të duhur në zbatimin e marrëveshjeve që janë nënshkruar më herët, ndërsa Rama tha se me Albinin në krye të qeverisë së Kosovës, shkëmbimet janë më dinamike. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.